Në vitin 2019, Eviz Berberi emrohet këshiltar dhe njeriu më i besuar në atë kohë i ministres së infrastrukturës e energjisë zonjës Belinda Balluku. Duke që për shkak të funksionit, duke qenë se ligji nuk ja lejonte, e shet kompaninë Dam SHPK tek një grua, Brunilda Buli, e cila ishte e besuara e tij, se kështu rezulton nga hetimi SPAK. Dhe shitet si në shumën sipas SPAK-ut. Kjo kompani shitet në shumën e 5000 eurove. Brunilda Buli 500 euro, 500 euro. Në pamje të parë, në pak muaj. Në momentin që e merr Brunilda Bulin, në pak muaj më vonë 3 ose 4 muaj. Shifra se Mark Marku dëshirat fikët. Sa i the 500.000 euro tani, e pash i lëvizën syt. Për shembull, Brunilda Buli e ka shitur kompaninë sërish në favor të Walter Begajt në shumën e 1.7 milion eurove.